Прокуроria e Tiranës letë lirë djalin e deputetit socialist Gramoz Druçi, 26-vjeçarin Ledian Ruçi, i përfshirë në një aksident me pasoj vdekjen përgjatë së dielës. Ndërkohë kërkon masën e sigurisë arrest me burg për 34-vjeçarin Edilika, të cilin e ka cilësuar si shkaktar të aksidentit të rënd që ndodhi mbrëmjen e 20 nëntorit në kryeqytet, ku gjeti vdekje 27-vjeçaria Brunilda Pinderi. Masat e sigurimit të dhëna nga gjykata e Tiranës pas kërkesës së prokurorit Blerim Tominaj, ju komunikuan të arrestuarve në ambientet e spitalit ushtarak. Nga burimet e sigurta pranë kësaj gjykate u mësua se Lika ka mohuar të keqen ai shkaktari i aksidentit. Kam jetuar 12 vjet në Itali dhe e njoh mjaft mirë rregullat e qarkullimit rrugor. Nuk kam hyrë në semafor me të kuqe, por me jeshile, deklaroi Lika para gjyqtarëve të gatshme dhe prokurorit. Por pretendimet e tij nuk janë marrë parasysh, pasi akuza pretendoi se nga ekspertiza e rrugorëve dhe nga këqyrjet dhe dëshmitë në vendin e ngjarjes, ka rezultuar se Ledian Ruçi ka hyrë në semafor me jeshile dhe sa i ka qenë brenda rregullave. Akuza nuk kërkoi më sigurimi për Ruçin, edhe pse e cilësoi si të ligjshëm arrestimin e tij. Një ditë pas ngjarjes së rënd, policia e Tiranës tha se kishte arrestuar Ruçin dhe Likën për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Akuza më e lehtë e parashikuar për ngjarjen nga Kodi Penal. Rreth orës 21:15 së dielës në kryqëzimin e bulevardit Bajramçuri me rrugën e Elbasanit, automjeti Mini Cooper drejtuar nga Edilika, duke qarkulluar në bulevardin Bajramçuri në drejtim të zonës së Brylit, u përplas me automjetin BMW X6 të Ruçit, i cili qarkullonte nga rruga George Bush në drejtim të rrugës së Elbasanit. Nga përplasja e fortë u plagosën drejtuesit Edilika dhe Ledian Ruçi, si dhe pasagjere që udhëtonin me Likën, Brunilda Pinderi dhe Penelopi Rafti, 18 vjeç, njëra e vdekur e tjetra e plagosur rënd.